kujdesi ndaj kafshëve kërkon punë për kushtem. Por përveç kësaj, duhet të jemi të kujdesshëm për mirëqenien dhe shëndetin e tyre, duke i dërguar më shpesh tek veterinari. Yusuf Kuvaqi nga Prizreni punon që disa vite si veterinar, se thotë se ky profesion nuk është as pak i lehtë. Unë qysh si familje kam fillu me lozjen e kafshëve nëpër rrugë dhe për mua ishte si pasion. Pastaj me vitet në vazhdim fillova edhe studimet dhe tani e ushtroj edhe profesionin e veterinarit. Studimet edhe postdiplomike i kam kry edhe në Universitetin e Turqisë, në degën e internës. Tani, ne si veteriner, kryejm shërbime për kafshët e shoqërimit, si këshilla, trajtime të ndryshme, si analizat e gjakut, analizat biokimike, po një ashtu edhe rentgen dhe ultrazot të kafshës. Dhe operimet e ndryshme, si kastrim, sterilizim, po një ashtu edhe ndërhyrjet kirurgjike në ortopedin e kafshëve. Është shumë sfiduese, sepse në fillet e punës, njerëzit në fillim nuk kanë pas shumë njohuri ndaj kafshëve të shoqërimit. Çdo ditë e më tepër kemi më shumë dashuri prej moshave. Sfidat kanë qenë shumë të vështira shkaku se nuk kanë pas njohuri në kafshët e shoqërimit. Së pari janë përdorur kafshët para lufte vetëm në blektori, kurse në vitet e fundit janë marë edhe kanë fillu së pari adaptimin e kafshëve dhe blerjen e kafshëve. Po ne, si këshill të gjithë klientëve, po një ashtu çdo person i cili është i pasionuar për kafsh, ne i japim këshilla që mos të blejnë, po të adoptojnë qen nga personat ose edhe nga rruga. Që mos të kemi aq qen në për rrugë. Kemi shumë raste, po një rast muj me nda, ku ka pas një klient, një mace, e cila ka ra prej një lartësie shumë të lartë, prej banesës, prej katit të gjashtë, edhe në një kohë nuk ka pas mundësi lëvizje, po patëm fat, nuk kishte ndonjë fraktur, apo ndonjë dëmtim të nervave, me një trajtim adekuat, maca u kthy në gjendje të më parshme. Po, se shumicën e rasteve, këto janë me fatkeqësi, me ngordhje, apo me lëndime të pakthyeshme. E ky ka qenë një rast që muj me nda me ju. Përveç kësaj, ai jep edhe këshilla sa i përket kujdesit të kafshëve. Secili prej neve mund të ndihmoj
kafshve në rrug. Në çdo komun është e kontraktuar një ambulant e cila kryen shërbimet e qenve ndacak. Si për kastrim, sterilizim, po një ashtu edhe për mjekimin e tyre. Kjo është e para, kurse e dyta është këshilla të cilt dojnë të adoptojnë, duen të kenë disa njohuri bazike, ku se po një ashtu mund të kemi edhe disa smundje zoonotike që transmetohen prej qenit të njeriu. Së pari duen të veterinieri më i afërt me e dërgu për një kontrol klinike që qeni i cili do të adoptohet të jetë i lirë nga të gjitha smundjet. Pastaj të bëhet trajtimi për parazit të mbrënqëm dhe të jashtëm, po një ashtu vaksinimet rutinore që janë çdo një vit dhe çdo 6 muaj të kenë kontrola rutinore të veterinari më i afërt. Kovaçi thotë se punën e veterinarit nuk do ta tradhtoj asnjëherë.